Zona e Dibrës, ashtu si zonat e tjera të vendit tonë, Kukësi, Tropoja e Malësia e Madhe njihen për mbledhjen e buronicës së egër në male. Në Dibër ka nisur mbledhja dhe shitja e buronicës së egër, ku banorët e fshatrave që kanë bjeshkët me buronicë afër kanë siguruar sasitë e para të kësaj bime mjekësore. Emrush Lahi nga fshati Ilnici, njësisë administrative Melan në Bashkinë Dibër, sapo ka sjellë në qytetin e Peshkopisë sasinë e parë të buronicës së egër. Përveç mungesës së fuqisë blerëse, Emrushi thotë se po përballet me një problem tjetër, atë të moslejimit të tregtimit nga ana e policisë bashkiake në hapësirat publike. Por për këtë ai thotë se është i detyruar pasi në qytetin e Peshkopisë mungon një treg i mirëfilltë për shitjen e produkteve bujqësore, qofshin të kultivuara apo të egra. Jetojmë me bimë mjekësore, mundem të mbledhim me shit, po këtu kemi pas shit deri vjet, par vjet kemi pas shit këtu ke prefektura, po tani bashkia nuk lejon se kujtojnë se do bëmi zëngina me boronicë. Dalim këtu nuk na lenë, nuk kërkim një gjë të madhe, vetëm deri nga fundi i gushtit me na lënë këtu me shit boronicë. Boronicë ka dash Zoti ka dhënë boll, po ku nuk ke treg shitje, si ka, si nuk ka, është njësoj. Po familjen duhet me mbajt, se duhet me punu. Zgjohem 4 të mëngjesit, dal këtu për në pazar, nga ora 7, 7 e gjysë, hajde rri këtu, pastaj vjen policia bashkiake, hiq kovat, se nuk na lën me shit. Ajo është kryesorja. Një vend ku ta tregtojmë boronicën edhe nuk duam gjë tjetër. Nuk kërkojmë as punë, as karika, as zyrë. Një treg të ketë, ta din njerëzit ku shitet boronica. Jam me gjithë çunin edhe kam nënusën, po veti treti. Kilën e mbam me shumicë 7000 lekë. Pastaj, si mbas cilësisë boronicë, shitet ka edhe çmimin. Tregtarët e mëdhenj e shesin 9, 10, kur thonë, ai që e mbledh, nuk nxjerr, kur thonë ditën, nuk nxjerr ditën, tregtari mas, se kush ka lekun i ka të gjitha. Vend tregu për të shit boronicën, nuk kërkojmë as si gjë më shumë. Vetëm vend tregu. Aktualisht çmimi i 1 kilogrami boronice e egër në qytetin e Peshkopisë tregtohet me 700 lekë, thuajse po aq sa viti i kaluar.